Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin ton Para e Pasurisë me mua Fatos Socholin. Kësaj radhe duam të flasim për profesionet e lira, sipas statimeve tona janë mbi 25.000 të tilla të regjistruara. Ato i japin tonin konsumit në vend, që është shumë i rëndësishëm për rritjen tonë ekonomike, dhe këto profesione do të tatohen. Kohët e fundit është folur për një draft, ende nuk është gati, nga ana e Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë. Për këtë kemi ndenjë të kemi mes nesh një nga ekspertët më të mirë dhe më të njohur të politikave tona fiskale dhe pikërisht profesor Agim Binaj, ekspert i njohur kontabër. Profesor Binaj, përshëndetje, mirë se ardhët në Para e Pasurisë. Si u gjeta? Profesor Binaj, Ministria e Financave ka quajtur këtë ligj të ri që po përgatit, pra një tatim mbi të ardhurat si ligj të ndryshuar, një revolucion në deklarimin e të ardhurave personale. Juve, si e mendoni? Jeni dakord me këtë cilësim? E vërteta është kjo që unë jam pjesë e këti ligji, në qofë se kjo kalon në parlament, se normalisht është në proces. Është në diskutim, ende nuk kemi një draft të fundit. Nuk kemi një draft të konfirmuar, si do bëhet, që të organizohet. Pra, e vërteta është që sot Shqipëria ka rreth 25.000 profesionistë lirë, ashtu, që këta përbëhen nga ekspert të autorizuar, ose si shtemi neve ekspert kontabër. Audituës ligjor, auditos ligjor, mjek, avokatë, profesionistë mjek, lirë, inxhinierë, etjere, etjere, elektricis, marangos, robaqepës, që kanë licencë, do më thënë, për të ushtruar këtë veprimtari të lirë. Ashtu. Si kjo veprimtari dhe kuptohet që këto profesione kam filluar të marrin jetë pas viteve 91, 92, në fillim nuk kanë qenë të licencuar, pastaj doli ligji për shembull për KM-t, për ekspertë autorizuar, doli ligji për avokatët, doli ligji për notarët, doli ligji për këto të tjerët. E kështu me radhë. Dhe kështu që, si të them, filluan të regjistrohen. Filluan të regjistrohen dhe të bëhet një trupe të ligjore që do të jam regjistruar që në 1996. Ja, dhe unë jam regjistruar që në vitin 1996 dhe po të marrësh historikun tim në 6 i pari 96 dhe unë bëj gati 27 vjetë që punoj si profesionist i lirë. Dhe po të shikosh të shi në këtë periud, unë gjithnjë kam punuar me bilancë, kam punuar me pasqyrtar dhe shpenzimeve. Kam dokumenta të rregullta si të. Kam deklaruar, kam qenë regjistruar në gjykat, kam marrë niptin në QKR, QKB, emerald, tatime, taksa, siç kanë qenë. Qendra kombëtare e regjistrimit, qendra kombëtare e biznesit që është tani. Dhe jam një i tillë. Profesor. Tashi, po. Fakti që bëhet një diskutim kaq i madh për këtë problem, un jam për atë, pozicioni im është ky, që secili duhet të paguaj mbi bazën e veprimtarisë që bën. Aktiviteti që kërën të ardhurave. Dhe aq më tepër që ne profesionistëve të lirë nuk na lejohet që ne të mos deklarojmë të ardhurat tona. Sepse në fund fundit ti je një figurë në treg. Do me thënë ti je një person publik. Ti je në mes të shtetit edhe të privat. Ke një emër, ke një kapital një emër, të investuar. Jo, po je në, shiko, je në mes, me shiko, je në mes të shtetit dhe privat. Aqë për ne, te për ne që mere me kontabilitet me artim bilancës. Unë prodhoj dhe unë përndaj jam profesionist se prodhoj diçka. Qa prodhoj? Prodhoj bilancët, prodhoj pasyrën e pozicionin financiar, prodhoj pasyrën e të ardhe shpenzimeve, prodhoj deklarimet për shëmu të TPS-s, prodhoj deklarimet për shëmu të sigurime shoqërore. Pra, profesor, askush nuk e vënë dyshim se ju jeni disa qindra në vendja 25.000? 25.000, në këtë kuptim, do me thënë, ne jemi persona publik. Dhe ne duhet jemi të parët që duhet të luftojmë i formalitetin. Pra, ne duhet të deklarojmë. Për shembull, unë nuk jam subjekti të VSH-s, po ta marrësh me ligj, sepse unë deklaroj të ardhura dhe ka që kam, aktualisht, se kam kontrata me gjithë subjektet, dhe i kam 14 deri në 14 milionë. Shkoj 11-12 të tjerë. Pra jam poshtë. Me i dhe të unë qoj fatur me të vëshë. Dhe për shumë, vetëm në muajnë e kaluar, po të bësh verifikim në deklaratës time, unë kam paguar rreth 200.000 lekë të reja vetëm të vëshë. I dashur profesor, Ministria e Financave gjykon pa drejtësi faktin që kur urrit tavani për pagesën e të vëshës, që edhe ju e përmëndët, dhe tatimit mbi fitimin, për 95.000 bizneset vogla të regjistruar, disa profesione të punësuara u shkëputën. Pra ishin profesione jo të lira, të punësuara u shkëputën, regjistruan si biznesi vogël, figuruan si profesione të lira tashmë, por
vazhduan t'i ofrojnë shërbime po atyre bizneseve që më parë ishin të punësuar. Dhe ministria e konsideron padrejtësi këtë dhe kërkon ta korrektojë këtë padrejtësi nëpërmjet ndryshimeve në ligjin që ka deklaruar se do të cilësoj shumë shpejt për konsultim publik. Mendimi juaj. Shiko, këtu ka një problem. Mendoj unë si profesionist, Lute. Kam 28 vjet që merrem me këtu. Unë për shembull jam i regjistruar si SHPK. Shoqëri me përgjegjësi të kufizuar. Nuk jam si individ. Sigurisht, është nuk rast jam, do me dhe nuk jam. Po, flasim për ata që janë regjistruar si kolet. Person fizik. Tashi, ti je regjistruar si person fizik. Dhe ti... Janë me mira, dhe ti, po mirë, nuk ka problem. Ti je person fizik. Po, në fund fundit, ti në fund vitit bën një deklaratë. Dhe deklaron të ardhët e tua. Brënda datës 20 pril, ti vet deklaron të ardhët e tua. Je person fizik, përveç asaj që deri në 28 shkur ti duhet bësh një bilanc të thjeshtuar, një pasyrë të ardhë shpenzime, duhet ta dorëzosh. Siç e bëjnë të gjithë. Dhe mbi bazën e kësaj. Aq më tepër. Sipërmarrje të regjistruar. Aq më tepër, nuk ka rëndësi je person i vogël, si je person i vogël, je person fizik, je SHPK. Ti je i detyruar të lëcosh faturë optimore për bizneset e tua. Dhe llogaritë bëhen mbi këtë. Në qoftë se ne në këtë lloj tregu, në këtë lloj profesionesh të lira, kemi manipulator, kjo nuk do të thotë që unë tash të kaloj në ekstremin tjetër. Po. Të kaloj në ekstremin tjetër, se si nuk shkon. Realisht po, ka qenë për 6-7 vjet. Nuk mund të shkoj unë në ekstrem. Sepse njerë, ne duhet të dalojmë nocionin të atim mbi të ardhët personale dhe të atim mbi biznesin, si që është atim fitimi. Pra, duhet të dalojmë këtë nocion, nuk është e një i taj. Janë dujë është të ardhët personale është paga që unë ma. Po jo të më thuash mua ati, si që bëjnë shpegime loj ekspertës në televizor, dhe thot aji, në fund unë do të bëj logarit, do të thot, sa shitje ke bërë zotri? Po, ku i ke faturat, ja ku i kam fiskalizuara. Sa blerje ke bërë zotri, dhe në fund ti do nxjerrësh një fitim. Ore zotri, kjo është fitim mbi veprimtarin, nuk është fitim mbi individin. Sepse ai individi që ka një zyrë kontabiliteti, një zyrë avokatie, një zyrë tjetër, ai ka dhe ca persona tjerë që paguan sigurime shoqërore. Sigurisht në pozicionin që paguan dhe për veten e tij, ai siç paguaj dhe unë. Për shembull, unë megjithëse jam në pension dhe marr një pension, unë i paguaj shtetit sigurime shoqërore. I paguaj dhe tatim shtatë. Jo, po se nuk kujtohet shteti që unë megjithëse jam pension, unë paguaj kontribute për sigurime shoqërore dhe shtoj fondin e sigurime shoqërore dhe ai të nxjerrë një ligj që thotë për aq vite sa punon ti si pensionist, të rritet pensioni kaq. Duhet korrektuar. Kjo është çështje tjetër. Duhet korrektuar. Të flasim për këta 25.000, për interesat e 25.000. Është e rëndësishme këta vendosim për konsumin në vend, i dashur profesor. Dhe unë po të pyes, apo e shkel ky ligj i ri që është si tu është parashikuar, ende nuk e kemi si draft kushtetutën duke diferencuar për para ligjit një kategori të caktuar të qytetarëve, duke favorizuar një profesion si biznesin e vogël tregtarë, e cilësojmë tregtar, që shet mallra, dhe duke trajtuar ndryshe një profesion tjetër, përsëri brenda kategorisë së biznesit të vogël që janë profesionet e lira, në gjykimin tuaj. Tashi, unë ta thash që në fillim, duhet dalluar nocioni, tatimi të ardhë personale dhe unë këtu kam, shiko, ja, kjo është në gjithë Europën. Dhe në Vëdhelin dhe në Afrikë, do më thënë, tu janë 61 shtete dhe unë nuk shikoj asnjë eksperiencë të tillë. Jo, sigurisht. Absolutisht. Diçka kritikisht e unifikuar në ja, unë e hapa, ja, më doli mua këtu Belgjika. Dhe thotë, tax income, tax mi të ardhët personale. Atere, dhe thotë, deri në kaq është 25%. Tax mi të ardhët personale, bi roga. Mbi atë që merr ti. Këtu. Është tjetër, po, janë dy gjëra të ndryshme, po, sapo. Prandaj, shiko, duhet të ardhur e biznesit. Shiko, nëse të lutem, nëse nuk dallojmë këtë nocion. Pra, tatim e ka shprehmisht income tax. Tax, income tax. Do të thënë tatim i tarë. Dhe kjo është Belgjika. Dhe kjo e ka të ndarë, e thot, mbi 37.000 e 750. Është shifra e tyre, sigurisht. Shifra e tyre, tardua, tatimi tardua është 50%. Është më shumë sepse është tatim progresiv që ata e kanë. Është tatim progresiv. Nuk është rasti. Ai e fillon me 25 dhe ndalon te 50 mbi 50. Ne kemi tatim progresiv. Ti në vend që të thuash këtë që unë si profesionist i lirë kam një pagë në këtë
shërbimet e mia që bëj ose në këtë SHPK. Sepse më konsideron të vetpunësuar dhe kjo është gjithë problemi. Jo, nuk jam i vetpunësuar. Unë kam kontratë me shoqërinë dhe dje, unë jam i vetpunësuar. Jo, unë nuk jam i vetpunësuar. Unë paguaj taksa shtetit. Jo, unë nuk jam i vetpunësuar. Unë jam SHPK. Ju jeni SHPK. Po. Ajo nuk ishte SHPK. Ajo ishte regjistruar si person fizik. Ajo ishte regjistruar si person fizik. Dakor. Edhe ajo që nga 96 apo. Edhe ajo jam dakord. Audituese jam, ja audituese di këtë shumë mirë. Di që nga jo auditusët ligjor kanë filluar nga 98. Më vonë, po ama ka qenë e regjistruar ekspertë kontabël, pastaj kaloi aty. Mirë, pastaj kaloi aty që shikojmë historinë, atëherë kur doli ligji, doli tjetra u ndrajnim me tjera. Por ajo thot me të drejtë mendoj unë. Tashi, si ajo duhet të konsiderohet me vetpunësuar. Me të, shiko. Unë paguaj shtetit taksa. Problemi i saj është këtu. Në qoftë se ajo në zyrën e saj të kontabilitetit, të auditimit, ka dhe ca punojnë shtier, ajo nuk quhet e vetpunësuar. Ajo është më vete, ajo është profesioniste e lirë. Profesioniste e lirë. Për mendimin tim, për mendimin tim, duhet trajtuar në mendimin tim, ajo duhet të deklaroj pagë. Duhet të deklaroj pagë. Dhe mbi pagë, dhe mbi pagën e saj, ajo pastaj të tatohet si pasi. Po ky është shqetësimi, dashur profesor, se ato thonë që tatohen dy fish, sepse njëkohësisht ajo paguan. Jo, më dëgjo, të lutem. Për dotjen e mjedisit, tatimin e mjedisit. Jo, po janë tjera ato janë taksa tjera. Është regjistruar, ato nuk janë. Po të lutem, nëse duam ta bëjmë ta mbisedë. Ju lutem. Tashi duhet të ndajmë. Këto të ardhura që krijon ti, janë të ardhura nga vetëmtaria apo janë të ardhura personale nga paga? Kjo duhet dalluar, ajo bën biznes. Ajo veprimtari ka s'ka pa, nuk e paguan njëri, nuk është e punësuar. Në rregull, në rregull. Ajo ka të pasigurt jetën e saj. Po mirë, në rregull. Luan me është veprimtari. Të lutem, është veprimtari dhe nuk lejohet ky lloj tatimi. Në qoftë ajo do tatohet, në fund, do bëj një pasyrë të ardhe shpenzimet, sa janë të ardhe shpenzimet, do paguaj 15%. Po ligji i ri e konsideron që merr pa. Po ligji i ri s'ka dalë akoma. S'ka dalë akoma. Dakord, po. S'ka dalë akoma. Çfarë është ndërtimi? Po, ajo që është nocioni është kjo, duhet të dallojmë. Domethënë, kjo është një tatim mbi një vetëmtari apo është një tatim mbi të ardhmë personale mbi pagë. Kjo është e rëndësishme. E bën të qartë. Tari, në asnjë vend botës nuk e ka këtë, ëh. Ajo quhet tatim, ja për shkakun e kam këtu. Kjo nuk thot të ardhura nga vetëmtaria. Dakord. Të ardhura nga vetëmtaria ai e ka të ndarë. Sot është 23% tatim. Është trajtim tjetër. Aty nuk janë profesionistë tjetra. Shumë drejt. Edhe kjo zonja që të ka thënë ty, në qoftë se kjo është subjekti të VSH-s. Ekspertë kontabël që kanë në rregull, në qoftë se kjo është subjekti të VSH-s. Subjekt pamarrësisht se ajo është regjistruar si individ, ëh? Ashtu është, është person fizik. Në qoftë se ajo pagon të VSH, dhe për mua duhet paguaj të VSH. Si të paguaj dau? Çu ka deklaruar? U mbyll filmi. Pra, ky nuk është më tatim mbi individ, është tatim mbi vetëmtari. Derisa unë bëj paguaj të VSH, tatimi vlen në shtuar. Pra, nuk ka janë gjëra në kontradiktë me njëra tjetrën. Të vazhdojmë me bisedën. Se kam dëgjuar edhe të tjerë që e shpjegojnë, po e lëmë përgjysëm, bile se edhe në debati që kam bërë edhe me zotin Niko. Mirë, ai e shpjegon në këndvështrimin e tij si qeveri që do të futet. Keni kanë për Niko Lerën e kishim dhe neve të ftuar, është drejtori. Pra, e kam llafin. Fillon makroekonomisë në kjo për mendimin tim fillon që te ndarja. Nocioni tatim mbi tarro personale, që është mbi individ me një pagë, dhe nocioni tatim mbi një vetëmtari, siç është tatimi timi. Tash me këtë ndarje. Dakor, me këtë ndarje, dashur profesor, a rrezikon ky ligj të shkaktoj pasiguri dhe kaos në strukturat e bizneseve, humbje besimit te sistemi fiskal dhe te drejtësia tatimore, sepse ai thot me të drejtë profesionisti i lirë, un tatohem, paguaj taksa si person fizik dhe nga ana tjetër duhet të tatohem edhe për një rrog, sepse konsiderohem i vetëmunësuar që kam një rrog. I nderuar. Ja jep vetes ai rrogun. I nderuar fatosë ti edhe i fushës ekonomisë. Po, është bisedë lirë profesor, prandaj edhe nuk kam vendosur as tabela as grafik. Jo, nuk ka problem, nuk ka problem. Sepse jeni shumë i fushës ekonomisë dhe nocionet i dallon. Tashi, problemi këtu nuk është tashi se ne për shembull do dështoj se ne çdo gjë për shembull që bëhet në Shqipëri e mirë apo e keqe ne paragjykojmë. Do të thënë ky është një lloj paragjykimi. Aq më tepër që në qoftë se të paktën unë kam edhe nga fituesi i çmimit Nobel, më duket në vitin 2017-2018, që është ky Ricardo, që fitoi çmimin Nobel mbi ekonominë e sjelljes. Do më thënë 2018, mos gaboj ta them dhe anglisht, the economy behavior, do me thënë ekonomia sjellja. Ekonomia e të sjellurit në treg. Dhe ai biles aty ka një paragraf, ka një kapitull të tërë, se unë e kam lexuar atë, se më troqi shumë mendje kjo,
Po ne trek, ne i trek jo aq informacia joni. Mirë, jo, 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 të lutem. Ai studimet i ka bërë në tregun anglez. Mirë, të lutem, ai ka bërë atë, po ai përdor një nocion shumë interesant, e cila është. Para thot i thot qeverive ai, para se ju të nxirrni një ligj, për shembull për pjesën fiskale. Shumë drejt, që është deracion. Duhet, që është deracion. Që e quajnë dhe revolucion. Duhet të shikoni faktorin psikologjik dhe social. Ja, për shembull, ky debati që bëhet, ky është faktor psikologjik. I pasur. I pasur. Por edhe social. Te edhe po ja u pyes. Por edhe ka dhe ka bëjë ka dhe me faktorin ekonomik. Jam shumë dakord. Pra, shiko, ne në vend që të merremi dhe të mendojë qeveria si të mbyll ose të minimizoj, se ti thua ja un kam bjuar për shembull që niveli i arktimit takseve në raport me GDP-n vërtet është rreth 27%. Nga bilancet e trukuara i dashur profesor, po bilancet e trukuara nuk janë tek ju. Po dakord. Nuk janë tek profesionistët e lirë. Po dakord, po dakord. Djam do nxjerrësh nga pleshti. Hajde nxjerrë. Po dakord, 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 dakord. I kanë bërë llogari ekonomistë jam si ju, 10 milionë euro nxjerrë. Po të lutem, po të shikosh. Ça problemesh? Jo, jo, po të shikosh i nderuari Fatos, po të shikosh për shembull Bosnjën Hercegovinë, që un kam qenë në një aktivitet atje. Lutem. Dhe Bosnia Hercegovina, për shembull, e fillonte me kontrollin me anë lekut. Po të vjen në një restorant, ai nuk të lejonte ty të haje me të paguaje me euro, po të thoshte kuna. Kjo është mbrojtja e ekonomisë kombëtare. Dhe ai thoshte, shko atje. Ky ligj nuk është për të. Jo, do ta përshëndesim botën. Po shiko, që të luftojmë ne këtë gjë. Duhet ta fillojmë nga gjëra. Po shko në Bullgari, shko në Bullgari. Ose shko, shko për shembull, ja tash do futen në zonë euro Kroacia. Shko ti atje dhe qikoq kuna e ka dhe Kroacia. Ta që po futën zonë e euros. Shko merë, fillon që nga kontrol me anë lekut. Atere, unë diskutoj, pse kemi 27% ne, do me thënë, përqindje të ullet të vjelin e tatimet në nivel të ekonomisë kontare. Të ardhurat, ose të hyrat publike, që i sebi ne. Më pak se një e treta, që është skandal. Më pak, do me thënë, në raport me GDP-në. GDP-a e Shqipëris, të gjitha vëndet e krasushme me ne kanë më të lartë. Të pak, kjo e deklaruara, GDP-a e Shqipëris, kjo e deklaruara, llogaritë rreth 14 miliardë euro. Do ta dini pas me evazionin fiskal shkon te 21. Ju keni 27 vjet në profesion të lirë. Dhe ne themi të njëjtën gjë. Tash edhe ju e dini më mirë se sa unë. Jan bilancet e trukuara profesor. Jan me dhjetra, qindra milion euro në vit. Më falni. Tash un këtë logjikë. Nuk jeli puna ke profesionit të lirë. Prit tash. Un këtë logjikën për shkakun që janë bilancet e trukuara. E ka deklaruar vetëm kryeministri i vendit. Po, prit. Juaj dhe imi. Në 2016. Kryeministri 600 kompani të mëdha. Po dakord. Ato që japin 80% të ardhurave të buxhetit. Dakord, dakord. 27%. Dakord. Do ishte 31 po të mos ishin këto bilancet të trukuara. Po, ti ke shiko, ti thotë. Ky është qësimi i ekonomisë, jemi ekonomistë. Në këtë tim si profesionist, si njerëz që hartoj bilancet, se i dinë se ju keni shumë kuraj publike. Prandaj ju kam thënë. Po, shiko, i them, i keni thënë gjërat në kohën e dur. I them gjërat, shiko si them. Ta që kryeministri normalisht nuk është profesionist i kontabilitetit. E drejt. Që të kuptoj pozicionin financiar të shoqërisë nga vjen ky vjet. E tha një herë nuk do të asgjë. Ekuacioni kontabil e tjera. Ta që logjika është kjo. Në qoftë ti në programin qeverisës për mandatin e tretë, thua, unë do përjashtoj nga TVSH-ja dhe tatim fitimi. 95.000 biznese. Jo 95. Regjistruara, biznes i vogël. Jo, jo, nuk e kanë që 2019. Të lutem. 10. Të lutem, kam programin e qeverisë kam aty. 105.000 biznese. Më falni, ju më ngra në kohë, po e kam fjalën po, të regjistruar, po janë gjithë aktive, prandaj thash 95. Kjo që është zyrtare, 105.000. Dakor. Ti që këtu, që këtu dhe nuk bën atë që kanë bërë vendet e tjera, të diferencosh të vëshën, po kthehesh te profesorët e lirë. Po ja ku dolët ke nevoja jon profesor. Unë nuk them, unë nuk them që profesionet e lira për mua duhet të jenë promotori i luftës kundër evazionit. Evazion, jam dakord. Po duhet themi edhe një tjetër. Janë intelektualët më të shkuar të vendit. Duhet themi edhe një tjetër. Hartuesit e bilanceve nuk mundet që ata për shembull të këshillojnë në kundërshtim me ligjin. Unë jam vetë profesionist i lirë. Kemi vetëm 60 sekondat e fundit, se na shkoi shkoa, si thua, me intervistën e bisedën tuaj, edhe ishte një mrekulli sepse nuk e pam kohën duke ikur. Po në 60 sekondat e fundit, një mesazh për ata që janë dhe miqtë tuaj. Ju përmendët një emër që janë duke e përgatitur tani për ta bërë publik të draft. Çfarë duhet të kenë parasysh? 60 sekonda, ju lutem profesor. Unë do të them vetëm një gjë, mesazhi juaj. Mesazhi im se ja, këtu kam edhe një letër që është një studim i tërë për këtë punë. Pse jo, ta publikojmë? Mesazhi, se kemi nevojë për mendimin tuaj. Mesazhi im, shiko, mesazhi im është ky. Të gjithë udhëheqësit e botës, kur vjen puna te çështja e tatimit taksave, udhëheqësit më të mirë në botë, filloi që nga Roosevelti me radhë të tjera europiane me radhë,
kanë qenë shumë të kujdesëm në çështjen e taksave. Sepse çështja e taksave është lidhur drejt për drejt me mirëqenien. Prandaj dhe ne thamë që para se qeveria të marrë një vendim tillë për profesionet e lira, që dhe unë jam pjesë e kësaj, ashtu ajo duhet shikoj faktorin psikologjik dhe social. Por unë bëj një thirrje profesionistëve dhe kolegëve të mi, cilat, që ne duhet të jemi shumë të kujdesëm në atë që e quajmë para e provës. Pra, të deklarojmë dhe të hartojmë bilancin mbi bazën e parës provës. Por, në të njëjtën kohë, ne nuk jemi asetus, ne nuk jemi as organe të hetimit tatimor, por ne duhet dokumentojmë dhe të paralajmërojmë shoqëritë. Zotri, dhe kështu ndihmojmë edhe veten tonë, ndihmojmë dhe publikun. I dashur profesor Vinaj, nuk je në rregull. Prandaj duhet të ngresh normën e fitimit e tjera e tjera. I dashur profesor Vinaj, faleminderit që ishit me ne sot në Para e Pasurisë. Edhe unë ju faleminderit. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët në mirupafshim takimet e ardhshme.